Që akonge plako e papa me ego. Që në ktheve mraba më e. Në ktheve mraba në rinin time e se 62 nga më qenë diku 23 vjeç. Mirë mbrëma të gjithë. Mirë mbrëma, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, Edi Diareja. Si unë gryse. Si unë gryse, fa të jubi. I do si unë gryse, fa njoni të lagja. Fa njoni të lagja. Më përqeja, tha, që gjithmonë, tha, nuk u lodhët kur, tha, që e filoni me Ylli Rakipin. Jo, si? Nuk është lodhë. Kur s'lodhët Ylli me ne? Është, jo, më dha, jo, është... është knajsi. Knajsi për emisionin tonë, më që ta fillojmë këshumë, dha. Mi mbrëma. Edi Diareja, si unë ngrysë. Si unë ngrysë, e di qa fjallë është si unë ngrysë, apo si unë ngrysë do të thotë që ti ke bërë një, ke maru punë në orën 3-3 gjusë, ke maru punë në 3-3 gjusë, ke ongër bukë dherin 4, dhe i ke fut një nep. Një nep për gjithë ato që se kuptojnë është një dremitje. Një dremitje, kuptojnë? Një dremitje prej 4-5-6 orë. A, shu, një dremitje, të në shqiptarë da që kanë dremitje. Po, një dremite dhe ti çohesh dhe ngrysesh. Kupton se fillon ngryset edhe njerëzit si u ngryset. Kurë vepër fare. Ah, si u ngrys shteti, sot u ngrys mirë, në përgjithësi, kishte turbulenca, kishte pak urth, i vinte pak urth, vinte pak djegësira nga mbrëmja e djeshme e pasuksesshme. E them e pasuksesshme sepse ai e dinte shumë mirë që strategjia Bieri Pragu të dëgjoj dera nuk funksiononte, duke bërë një show atje, duke krijuar një agora që nuk ekziston ose është një agora falso, fake. Por prap, gjithsesi, shteti po flasim gjithmonë që ta marrë vesh edhe me gjithë ata. E kemi fjalën për përballjen Top Show-n me Edi Ramës, që është kryeministri vërtet i Shqipërisë, me studentët, të cilët janë student, por dhe ju të gjithë janë dhe pak të angazhuar politikisht aktiv, kryesisht dhe përgjithsisht 100% me partinë. Kështu mendon ti? Ata janë student. Ata thash, janë student. E dëgjove atë djalin pa flok. Do ta ndjekim. Atë djalin do ta ndjekim. Ai djali tha që jam kshu, jam ashtu. Dua të them, dakord, më dakord, bravo qoftë. Dua të them që sot janë proceduar nuk e dija 25 a 23 veta, po 20 e ca veta, të cilët si pas policisë së shtetit, dhe unë duhet të citoj që të jemi sakt në zbatim të procedurave standarte policore dhe të detyrimeve ligjore, policia e shtetit ka filluar procedime në bazë të ligjit për raste të shkëputura personash të cilët e kanë cënuar qartazi atë, kryesisht në formën e bllokimit të akseve rrugore të vendit, goditjes me sende të forta, apo djegjes së materialeve të dëmshëm për shëndetin e qytetarëve në mjedise të rëndësishme publike. Pra, Mont Tupja, që është person publik, Bert Aliaj, që doli tha që unë s'kam qenë fare, kam qenë palestër, Mont Tupja, ka bloku aksin, ka godit me sendet forta, po, ka djeg goma, ka shqit drog, ka bo këshu, si që ato, grafiti, grafiti, po, ka Mont Tupja, e di qa grafiti të bukur për Mont Tupja, po, se nga që meret me këto me fjallorin e seksit, po, po, bën, grafitin i ka një fantazit pa pamet, qëtu? E kishte bo një këshu, një grafitit ma, muke ministria. Më pëlqen shumë që policia jo është e ndërgjeqshme, dhe e përgjegjshme deri në masat që janë shkel detyrime ligjore. Dhe faleminderit policisë shtetit, po un kam ca probleme të vogla. Që na mbron nga këta, nga këta njerëz të rrezikshëm me këto detyrimet ligjore. Meqense ju jeni kaq të ndjeshëm, kaq të vëmendshëm me detyrimet ligjore që shkelen. Si bëhet kur është është shkel ligji dhe shkelet për ditë ligji, domethënë pse nuk ndërhyjnë apo ndërhyjnë te protesta? Shëmbull, po them kot, ëh. Dardha e pjekur goditet me gur, ta kam thonë 100 herë Mateo. Tu është shkel ligji, është shkel ligji dhe shkel kushtetuta, që është nuk e di, gjë më e rëndë për një shtet. O zot, do merr gjithë jetën do merr me opozitën. Te prokurori. Gjithë, ku është shkel? Nuk është shkel, nuk është shkel. Shpifje. Ku shkel ligji? Ktu shkelet ligji për ditë, nuk e di, domethënë te ka çështje te UNAZ-a. Shpifje. Ku shkel ligji? Jo, sa shpifje, është kelim. Shpifje! Se shpifje! Nuk që ngërka ka që ndjeshme kundrejt këtyre gjërave, apo sot këto u qun me zel, morën ca letra në duar dhe proceduan ca njerës të cilët morën pjesë në protest, nuk e dim, duke që ma abishme, po policia... Jo, nuk duke të abishme plakës, e kam me zotin Sandër Leshi, Po le me Sandrin, po ç'është Sandri? Si le me Sandrin? Po le, buke kos ashtu ëngër, ç'ashtu po. Buke kos, le. Po është ministër i Brendshëm. Dihet Barcelonën tim atë? Po e di, më di, po është ministër i Brendshëm. Buke kos ashtu. Urdhë? Po vin, është ministër i Brendshëm. O plak, e di si është puna këtu, po futen njerëz në burg, njerëz në burg, po futen për
10.000 lekë që s'ka pagu dritat, i merë shteti, policia, i cilëson, se normalisht po të morit futin, burë cilëson, është një këtu e këtu me i kriminel, më kupton? Dhe ndërko, humbin 18 milion euro dhe një firmë fantazmi a zhytë shtetit deri në fund, dhe del ministri dhe thotë, po tash unë, nëse del që është kështu, tash unë do kërkoj një falje të madhe publike, kupton ti? Pse më nxeftën? Duhet ta fokusoj çik kamera të lutem sepse është shumë interesante kjo. A sa e bukur është? Jo, unë këtë nuk do ta heq. E ke postuar atë? Të, jo, nuk e kam postuar, do ta postojmë. Si ku laudim, por ja, se do bëjmë selfie tash. Por ti fusi të postume tash direkt. Këtë kjo do ma, domethënë, është shumë gjatë. Unë nisa me policinë, po nuk ka lidhje. Por ajo e, të dish gjë. Policia, se policia tani nuk bën dot më lekë. Të dish gjë kjo është. Po lekët në policinë. Është njëri që s'është më ministër i mençëm. Një selfie tash ti neve. Çun i ri ai. Ku postove? Le ti bëjmë çik shumë. Ti bëjmë çik fokus. Bëj pak fokus. Është orari i dur, marrim like-et e dura. Tash i fiks. Do ta rregullosh ti, se mos ta nxjerrësh kështu. Normal, po ti heq fytyra do i bëj me smile më kështu. A boje kështu. Se mos duket se merrem vesh se po futem bashkë me tupen aty tash. Po na procedojnë dhe neve për thirrje të dhunës dhe kaosi dhe për dhënje mendimi për dorëheqje. Por nëse unë këtë kisha me policinë, nuk e di se si mund dhe. Mund pëlqeu shumë që mund tupja si tha, më në fund 60 vjeç u bona gangster. Bona gangster pas 70 vjeç ka. 60 vjeç 70 është mundi. A fa ky vet i madhi që unë dua të jem atje me ju? I madhi ishte si jemi ne me Diego, si Tupaku. Doli, u çun koni, shko te kamerës. A tha që do jem atje, du të jem me studentët, du të dal atje? Ky do procedonte vet? Po. Më jime do jo ky, domethën policia do procedonte. Ku ka gjë më të bukur se sa të vet procedohesh, sidomos kur je në banjo. Ose në dush. Nuk e di. Ka një vet procedohet njeriu. Mu kujtohet ai inserti, shpëtoni Edin. Ka një problem. Hajde bisedojmë, që kiri, pëse s'dialogoni? Ja me i eqë unë gjitha, ve kërkesa unë i eqë, që kam? Po ke topi, te topi e, ke top show dje. Po së më thoni që nuk janë këto kërkesa, po është i gjotë tjetë. Po ke top show dje, po. Kur i thosht e Albani. Të shqit, me përrit për tëtës, Albani boni oponens. Kjo pyte, shuri sa të shqit lutëm të nuk duhet përgjigje. Po pëse më se të shqit, po nuk duhet, po pëse se s'duhet. Do mblesh flas me këta apo? Oj, e kishte harruar kush e kishte sjell aty, oj, emisioni kujt ishte? Si kush e kishte sjell? Kush e kishte sjell Albanin? Po pra. Ah, Albanin se mund se ky. Çe këto pyetje që bëgo, janë pyetje naive bur. Si duket? Ba e fol Albani. Si duket Beni nuk po ecën më vetëm. Jo. Beni ka Beni dhe drejton Xhaxhi Thomaj. Xhaxhi Thomaj. Kali. Nice. Përveç kësaj të vim Beleri, sot është bërë i ditur dhe lajmi që dhe minatorët po organizohen dhe do vinë protest, dhe ato që Rama i quen të naftëtarët, nuk e di që thanë naftëtarët e PD-s, francesë të Lezhës, francesë të Kavajës, shoferët e Shkodrës, fermerët e Shkodrës, shoferët e ku e kishte. Kështu që dhe minatorët, të cilët kanë vite të tëra që protestojnë, që i kanë të ditura kërkesat e tyre, po unë përpres dhe ato naftëtarët të cilët erdhën këtu. Unë po pres edhe infermierët, plak, edhe infermierët. Dhe infermierët, do të themi dhe atë, por unë shpresoj që naftëtarët, ose është një shembul shumë i mirë, që na treguan naftëtarët, të cilët erdhen, e mbani mend shumë mirë, dhe dialoguan, dhe negociuan, dhe e mbani mend shumë mirë se që anodhi. Erdhen këtu, në këmp, tregoj publikut që erdhen, dialoguan, për dialogim. Por dialogimi është shtrirje të kablit të mendimit të përbashkët. Qartë. Dhe për fitimeve... Trefazor, kabli, jo kabl kështu, do si do. Po kabl, trefazor. Shtrirje e kablit të mendimeve të përbashkëta të përfitimeve vetjake, presje kjo gjithmonë, kjo është një shembull pse nuk duhet dialoguar dhe negociuar, sepse në Shqipëri sa herë është dialoguar, sa herë është negociuar, është monologuar. Është monologuar. Jo, ashtu kanë përfunduar ca gjona, janë vënë ca llafe, sa të shuhet protesta, sa kështu, por me këtë pjesën e policisë mua po më duket sikur po i hidhet, po i shtohet dru zjarrit vino. Se po i shtohet benzinë shok, jo dru. E shtojmë se ai dru kështu. Ka procedën ca veta, jo po bëjmë tani gjë. Nëse në të mirë të protestës është e gjitha kjo. Ky është mendimi im. Ke një mendim shumë të qartë. Faleminderit. Ishe shumë i qartë. Faleminderit, por thjesht edhe diçka. Vërtet. Nuk kam mundësi që një kryeminist të flasë ashtu.
për pjesën e përçarjes së protestës. Si tha, janë ca që i ka sjell PD, ca që i ka sjell LSI-a, ca që i ka sjell, ato ca këtu, ca atje janë protestues. Dhe jo, nuk duan të dialogojnë. Unë fash dje o plako. A ja thash dje? Po. I bëra një thirrje kryeministit tash, se me që kemi një emision, më kemi ca detyra tjera që përveç detyrave qytetare kemi ca detyra mediatike plak. I bëra një thirrje dje, i thash, nëse ti mendon që këta i paska sjell, kaq shumë këtë organizim kaq masiv, e paska bëj PD-ja dhe LSI-a, jep dorëgjë në shok se ti çe ke paske mor fund, domethënë, ku i ke njerëz atu? Ku i ke 70%? Ku i ke? Ndoshta do dhe ca. A, ko, do... ko, jo lek, ko. Po pse e ngre atë në moment? Ko, jo po kot, kot du me thonë, ne kështu do ta mbyllim dhe pjesën e parë, shihemi në pjesën e dytë. Mos harroni miq tanë mirë Vodafonit gigabit net. Shihemi në pjesën tjetër. Pjesa e dytë Koleudim sa më erdhi një kështu një. Vini të interferojnë. Më interferojnë valmë po, më interferojnë valmë. Më interferojnë valmë po, kupton, unë duhet të jemi qet, duhet të jemi pasër me studentët, duhet të flas hapur, më interferojnë. Planeti Namek i rilindjes. Më interferojnë më po, më futen kështu më valla, futen më më çorintojnë mendimin. Ke drejt, ke drejt. Kam një dhe, kam një mendim duan të përçajnë mendimin. Më përçajnë mendimin më po. Kam gjithsa shprehje në fund fare në pjesën e katërt, do flas, kam gjithsa shprehje super plago, jo vetëm për përçarjen, por për ndarjen më tepër. Kupton, ndarjen si si quhet ajo ndarja? Mitoza, simbio, jo. Si quhet ajo ku ndahen qeliza që ndahet në dysh, nga dy bëhen katër, nga katër bëhen tetë. Divorc. Qeliza e qeliza. Ndarje më burr tani, pse duhet me gjet? A ke bëj gjermanisht ashtu? Nuk e di se si ndahet qeliza. Duhet t'i gjej fjalën se si ndahet qeliza tani në këtë moment, domethënë. Mitoz, ku dhe mos merremi po fruktoz. Dhe mos merremi me këtë tani që do ndjekim. Ti e di që u bë 3 orë emision dhe ra poshtë për 1 minutë. 3 orë emision, ra poshtë për 1 minutë. Jo, jo, nuk e kam fjalën për ato faqet që bravo i qofsh që ndihmuan protestën dhe nxirrnin me fakte po, të gjithë. E po, e para punës herë kam një fjalë me disa student që ishin atje. Jeni student. Jeni dhe fashista, se u vërtetua. Ku shkut në emision? Bëni mirë detyrën. Fshini ato postimet ose hap një adresë të re. Mëse këto rrjetet sociale janë çik kështu të ngatrushme, të ngatrojnë, domethënë të kujtojnë vetë sa gjëra që ti ndoshta vetë nuk do t'i kujtosh. A, mos kanë se rrjetet sociale po, kanë atë që çka para i viti për shkak. Fotocover jo para i viti më. Gjithë i kishin para 2 muajve. Fotocover me? Fotocoveri jo me këtë është mirë më, rilindje. A kupto student ky i pa parti, tjetri me një X, tjetri status, bravo të qoftë Taulant Balla, ai që tha që un jam me PD-n, ai me PD-n ishte. Ai Tullaci, ishte ai Tullaci, ai ishte me PD-n. E di çai bën PD-n? 200 statuse, 201 kishte me Taulant Ballën. Pra fshini këto postimet ose mbyllë Facebook-un ose bëje kështu si quhet ajo mollaj. Çaktivizoje dhe pastaj shkon në emision. Mas 3 muajsh kur ta rrohet kjo amas 1 vit ja 10 vjetësh hape prap. Se nuk e para domethënë nuk e bëni mirë detyrën. E ka fajin Elon Musk, e kanë fajin. Duhet t'ju lajmërojnë për çdo gjë, bëj këtë, bëj atë. Ai e ka fajin. Jo po qethu para se të vish. Tani e para, e dyta. Po qeu shumë dhe druri që hëngrën, a? Pritesh. Thash, druri ishte kryevepër. Ra poshtë për 1 minutë. Nuk e majti njëri veten. Nuk e majti njëri veten. Ne keni parasysh ato agjentët e infiltrum që mas shumë presione që i krijohet nga grupi. Quhen post traumatic disorder. Quhen këto çrregullime post. A kupton, domethënë nuk e majti presionin siç ishte aty për dhe po na diskriminojnë tha. Po na diskriminojnë. Çfarë po diskriminojnë? Po çfarë ishte ai? Thuaj, thuaj. Çfarë ishte? Çfarë ishte? Dhe freshist aktiv. Unë ai jam fresh. Tani ta ndjekim. Tani. Si ka? Çfarë më rregull kjo? Nuk jam as kontun më fare. Çfarë bonën? Çfarë ishte kjo? Si del tjetër pa? Si del ti një sus? Një sus, ka që vogël, del para një amortizatori aq të madh. Del para balestës, ha? Çfarë të bëjon ti? E di çfarë do të bëjon ti? Ha? Ha? Ça do të thësh? Prap vjen vend, ha? E di. Lesë është me vrim sus. Andrin. Është me vrim tel. Gjo Andrin. Po pse thua që jam? Pse thot që jam me freshin, jam aktiv, jam kështu? Pse duhet t'i japi? Pse duhet të thotë që je i fthekur pastaj? Pse duhet të thotë që jam një sus çeliku, jam një sus të stazhonume, jam një sus të e temperume. Pse duhet t'i thosh këto gjona? Thuaj thjesht jam një sus e revoltume. Kaq. Pse mi Le mos u merr më tash, po le. Pse? Po le pra hiqe tani, hiqe.
Hiqe! Pse? Hiqe. E detyron tjetrin, del para kamer. Del edhe bëj si ashtu pastaj. Edhe del pastaj. Unë nuk jam narkotrafikant. Del si Eminemi. Ha? Pastaj kuj boni gabim alla që lujti me të kundërtën. Ai tha të vërtetën. Apo dhe ti the të vërtetën, rrova. Vërtetën tha dhe kjo? Tani më fal. Para se të shkonit atje, ju studentët, të cilët ky çuni, që nuk e njoh fare, dhe tha që po, jam koordinator, jam dhe freshist i theku, pra jam dhe student. Okej, je student, rregull, shumë mirë. E para, të gjithë ju e dini, do me thënë që, sigurisht që, dhe logikisht që mund keni bërë një shërbim, do me thënë, ati nuk do t'i shkota asë një nga ato studentët të cilët thonë nuk duam dialog. Po se tentuan, dhe, në tjetë e po, këfëziu edhe deshuquan. Po, ato, si tu është grupi që thotë nuk duam dialog, që është dhe grupi më i madhë dhe që nuk dialogojnë, se do kishin dialoguar tashmë, dhe shkuan në një studio televizive. Ju që logjikisht dhe rrjedhimisht i bie që bëhet një shërbim, a e dini ju që për shembull nesër pas nesër për këtë shërbim mund t'ju thonë që ç'a do ti? Shisim ke fol ti mu këtu. Që çem ke bodi mu këtu. Urdhë, të lutem. Është çik problem kështu, domethënë kur infiltrohesh, është mua. Mund të lyn me kundërtën. Se mund të thotë ai nesër pas nesër, shisim ke thonë ti mu tim ke frik. Po e di si ndodh, e di çfarë, e di, a mund bëj një paralelizim, të lutem, mund bëj një dy paralele të vogla? Bëjmë valla, bëjmë valla. Bëj hekurnjish më mirë. Bëj kështu me atë shkollë me kërcim për slartin. Shift tash. E di si duken mua ata që dolën ke Top Show djepë. Ata mu duken mërti Mateo si 300 spartanët në grykën e Termopilës. Po. Ta e thua kishin marrë parasysh me Leonidhën. Dhe që i dalin Xerxit për ballë plak. Dhe Xerxi që dilte para kamerës, kupton? Dhe këta të 300 që i nxorën ballin, kupton? Sepse në fund fundit ne e dim se si vajti historia e Termopileve, kupton, që të 300 spartanët u fshin. Këtë po thua pak a shumë dhe. Nuk kishte më. Këtë po thua dhe. Luftuan me trimëri, por ama e dinin që po shkoni në vetë sakrifikim. E pra, për këtë thua. Bravo! E dini apo bravo ju se... student atje, që e të freshi, që ishit që vajtë kerama, që u vetë sakrifikuat. Ama nuk ndalon askush kërkën që të shkojnë protest. Mund për të shkojnë protest e gjitha këto, por ky është problemi dhe problemi i ati dhe si tu është zgjidhja e shumë gjërave tjera, zgjidhja e protestës, që nuk ka një grup që mund përfaqësoj, që mund negocioj, që mund dialogoj, jo. Për herë të parë nuk ka. Kështu që kaq kisha unë. Jo, unë them që një minut raposht e gjitha, nuk kishe pse të dilje publikisht ta thoje që po, kështu, sepse thjesht u vërtetuan ato gjë. Ishte gabim sepse ky ai sa u detyrua i modhi që të mbante një tip stand-up nja 2 minuta, nuk jam narkotrafikant, nuk jam zhup dhe u mërzitet, jo. Po, me rim. Po, më bëm për shtyve, sepse ai është dhe qunisiu, do më thënë, Rama është dhe qunisiu, të gjithë. E dinte që... Do që donte? Jo, e dinte që tashi studentët nuk do dialogonin tashi. Dhe në qofë se do shkonde dikush të dialogonte, edhe i pastri zotit ishte... Kupton edhe i pasrizojnë, se unë folja ca shpreje dje për tradhtin. Ta thash për punë tradhtin, çfarë është përçarja me dhunë. Përçarja me dhunë quhet tradhti. Kështu që, si e mendonte ky që populli mund ta besonte që këta ishin studentët që kanë dalë atje? Pastaj, kur thu plak që mos u merr me rrjetet sociale, ti që performancën e matë me like dhe share, nuk e beson njeri. Ta tha tjetër, ta tha ta ulanti. Nuk e beson njeri. Mua më bëri përshtypje edhe një tjetër, Mateo. Te Rudina ishin gazetarë përballë disa studentëve në protest. Diku nga cepi ishte një vajzë që në fillim u prezantu si studente. Tanti ishte studente. Studente. Studente, ishte studente. Studente. Mas dhe ishte studente. Po? Edhe i çik fare çka ishte? Pedagoge. Po pastaj edhe i çik fare? E tani punoj jam juriste. Po ku punonte? Ministri. Oh? Da. Te ministria në Kosovë. Da, ministria këtu! Ministria këtu! Po i të fut, i të infiltru. I ke pasysh janë ca memet bugra këshu, janë ca mace. Po. Dhe mes maceve është një chihuahua që një si mace këshu, janë ato të infiltru me të rinë këshu. Dhe u prek një moment, më bo qefi që Rudina i sa faktim, kujti merë mikrofonin ti, sa, i se gonë, sa. Merë dhe jesë si studente, tani më thua pedagoge, pa të më thujam jurite, tani më thujam... Do i zhe veni lindi tani kohë, ta bërë rëva. Tani, gjona të jep girtin të morin kraun, të bojë tu. E dhe, plago e peti, qëfar infiltrimi, dhe më thënë, i shëmtuar dhe i laftar shumë. Pra, vazhdoj të jep mendimit që
filozofia deri pragu të dëgjoj dera e di shumë mirë ti që nuk është, po thjesht e bëri që të kursente atë monologimin që bën zakonisht ai, sepse duheshin ca student atje. Dhe foli po pragu. Duheshin ca student lirë, ca student dera prap nuk dëgjon. Deri sa dush pragu, ty dorën, ty ra pragut. Vaje ç'a dera plak. Dera të e di si është kjo puna? Dera prap atje dhe më duket se po shto. I thoshte po vi. I thoshte çuni babës, i thoshte baba çunit. Shkoi çike komshiu poshtë me çik çe kishin. A shkonda i mavi çik çe kishin, ja jepte komshiu. Komshiu. Komshiu, ja jepte çe kishin. Një ditë, dy ditë, tre ditë, katër ditë, një ditë i tha ai komshiu, i tha baba çunit, i tha shkoj ke komshiu me çik çe kishin se na duhet. Shkoi ke çuni ke komshiu i ra derës si e mirë, ma japi çik çe kishin prap tha se e do babi, edhe na mërzit dhe ikë edhe s'kam çe kish. Më ka humb çe kish. Dhe mylli derën. U kthy lart edhe i tha, o babi, komshiu, tha, komshiu. I kishte humbë çekiçin, nuk e kishte çekiçin, as donte me ne i dhona. Po hajt, më tha, merë, nxirë nga sirtare çekiçin ton, tha, le të përdorim atë tonin, tha. Kështu që komshiu, komshiu të do, po. Për një periudhë kohë dhe të ndimon. Ndimon. Si që ke ndimuar dhe ti në fund fundit. Po. Ta jep çekiçin disa herë, po vjen një moment që ti po ja kërkove shpesh çekiçin, ai thot, më ka humbë, nuk e kam, ik, s'do merre me ty, unë tashi. Çfarë do bosh ti? Do nxjerrësh çekiçin tat apo ke një çekiç rezervë ke komshiu tjetër? Mos e kam bler çekiçin me i dyqon, dhe ai i dyqonit thot ti komshiu që ti do ta jap çekiçin më të mirë se këtij tjetër. Varet, shikoj se janë të dyqone dhe mdhoja plako. Që kanë tham punën atyre që kanë këto ushqimore të vogla, kanë po, supermarketë mdhoja. E kam thosur janë këto dyqone të mdhoja, janë tuja, madhra tuja, të gjithë nuk janë kështu shqiptar. Jo, dhe njerëzit që përdorin çekiçin duhen reformu. Do të thënë, nuk mund vazhdosh ti tani, avash ti 200 vjet ti. Po imagjinon këtë vend ka akoma njerëz që përdorin atrapikun në burg. E, po avash 200 vjet ti. Leje pra me radh, me radh. 200 vjet, 200 vjet, po rad. Si ka humbë një ritmi çekiçit. Po më duket se do humi dorën. A... Nisë, nisë, ne ikim, shifëm pjesën tjetër. Shifëm pjesën tjetër, shifëm pjesën tjetër. Kush e kapi, kush se kapi, shifë dhe jërë, i trasë të tim. Më kërkoj që pjesa e tretë, këllaudim. Do e nisim pjesën e tretë, plako? U mlodhen. Kush? I mlodhi. Ti kujto se u mlodhën për studentët të këtë? Jo. Qa mlodhën? I mlodhën të gjithë pjestarët e grupit vetë. Pëse shefa një, qa mlodhën? Dhe, dhe jo, përse tani do dali statusi që do ledzoj, që nëzorin në Twitter, qeveria vendosi për pakon e vitit të ri për pensionistët. 50 dolar. 50 USD. 50 dolar. Si më duket si ato 93, 94, e keni... A ju nge ladri të jap nga 1000 dolar? 50 dolar Amerikan. Po. Dhe qeku në bebeve të 2019-ës, është qeku bebeve të 2019-ës, jo 2018-ës, dhe të do të aserojmë pak, 400 dolar fëmija par, 800 i dydi, 1200 i tredi. Më fali, flet me dolar, se dikur tha 400.000 lek, plen. 400 dolar, nuk i thonë 400.000 lek. E pas ka rritë, do më thonë. Sa është dolar, 124 pikë ca? Ka ende shumë nevoja e shumë, për qënë si ka tani, ato do i lesh bakshishti. Këpë do i lesh bakshishe? Ato pra, diferenca. Qishe, e le për ato luftoj. Ka ende shumë nevoja e shumë... E di qajnë ato? Qa? Ato janë këshu, që... Për kujdesja në daj gruas, kër është të shtetë zënë, janë ato bishtet... Që për shembull, qa është për kujdesja? Për kujdesja? Që konsisto në qa? Për kujdesja për shembull është që gruja, kër është, jo, gruja kër është të zënë, ti blesh i pa shapka mos i rizbeth, dhe ujin që si lanë robat, ujin që lanë robat, ti angrofesh një qikë. Ti angrofesh. Kjo është për kujdesja, mos i lanë robat me ujtë ftoft. Po. Ka ende shumë nevoja, shumë më tepër duhet akoma për më të moshuarit e fëmijët, por çka po bëjmë 5 vjet më parë, as me ndoheshin. Bravo, ej, ej, fiksi po. Enveroxha plak. As nuk me ndoheshin. Enveroxha në 5 vjetë në doli, imaginoni, tha, kemi luftuar në alfabetizmin, tha. E, edhe kishin luftu. Në gjdo, e kishin luftu, po. Po, ndërtu më fshatën e bën qytet, e bën qytet, me dritë elektrike, tani, ka lezet. Kjo është një shëmbull, që unë përpres që kytë dali dhe thot, e shikoni pensionistët që negociuan, që përfituan. Po. Përfituan rritje tarifash në pensione, 50 dolar, tani. Në... Jo. Në. Mos kalo kështu ti përfitun rritje tarifash, rritje... Qa? 5 dolar është vetëm për vitneri, o shok? Mi pra, tashi ti mos ma uf, po... 60.000 lek pensionin... Tashi të gje freshis, po mjepa lek, tani të qas. 100.000 lek pensionin prap vitin tjetër, aq do e marri. Nuk jam narkotrafikant, nuk jam, po mjeta... Kriminel, nuk jam, po mjeta... Nuk jam, ups, nogi dogi, të kërakataga... Ha. Përfituan. Për gjithë ju.
që për këtë punën e bonusit të fëmijëve. Kjo do një analizë. Për shembull, analizë feçe apo urine? Jo, jo, do analizmo si ide. Ah, okay, lekët nuk i merrni, do të thotë puna e makinave, tha vini, që ka një afat caktuar. Për shembull, nëse ti lind në 2018-ën, a kupto? Në orë 23:50, për shembull, ose 58? E 58. Ose 59. Ti nuk përfiton lek. Jo. Dhe, për shembull, në spitale shtetërore, ç'a ndodh kjo? Fry, fry fort, fry. Qita. Spitali e shtetërore, për shembull, lindi dhe 7 muaj dhe të mush vetëm që mos marrin lekë. Janë ca si pinca të mëdhaja ta marrin ato. Sa mush e 7 muaj? Hajde se e për të lindin. Ke problem, duhet lindesh. Duhet lindesh. Po ca 8 muaj, 8 muaj, ka kaluaj muaj. I heqin dhe fabrikën që mos lindi mos, do hapesh ti lekë. Edhe jo, jo, atë se kaloven krim plagë, prit, prit. Kurse në spitale private që nuk dërin shteti, ç'a bën ato? Ruaj thot. Prit, prit. Si i thon grusk? Zakonisht thuhet fry, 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 fry. Del fëmia pa peshty. Je prit, si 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 fry. Prit ka në dy. Nuk i thon fry, i thon sif. Prit futet 2 metra meta. Pa pa del fëmia shtyje. Pa pa. Që të përfitojnë këtë 400 dollarshin që me këtë 400 dollar del kur shkoi 20 vjeç ai fëmia ose dje kështu 800 dollar. E ka jetë e sigurume. Çfarë flet patjetër, patjetër. Sa i thon? 400 dollar i thon diku ke 507.000 lek. 4 lek në ditë. Jo, i bi atit. 600.000 lek. 600.000 lek pra. Po. 600.000 lek çesi, dalit atit për shembull jo, derisa shkoi 20 vjeç, derisa bëhet 500.000 lek. Diku ke 480.000 lek. Po pra, si dalit atit derisa bëhet 18 vjeç? Dalë re. E di ç'a bë, e di ç'a bëj unë herë me fine par 400 dollar. Ç'a bë? Para punës herë un i blej dy rrota e dumdumit. Që, duke të kalu biznes po tje? I fusni motor të rifa shëpistë. I fusni marmit këshu Akrapovic. Jo, për boj dhe një reklap dali televizor. Që? Ti dali dhe boj dhe një reklap dali televizor. E një reklap dali televizor. Pa të drita të t'i veshë? Drita t'i bërë këshu, nga të. Jo, ti e ke po gjithë drita, pa të drita lartë, bu këtë. Ajo drita e shile. Ai drita lart e kom nga fabrika unë. E ke nga fabrika? Po, e drita lart e fabrikës. Po veti. Jo, e. E. Më fali, po ato disit kalçuku si rrotullohen? Ato e disit, shif, të shi se ti duhet një gjësh çik muzik më të përparume. Më të përparume. Ti shef ti nëpër videoklipa si janë ato? Po. Është një onin gjit. Po. Një që punon La Marina. La Marina. Edhe do i veri kështu tepsia. Tepsia është nishi për të pikturuar. Tepsia me një gosh në mes, edhe kur ecën, po e shpona edhe ikën atë. Pra, kur lind fëmin, a e di kaq mund bosh 400 dollarshin, mos e perceptoni, jo, dgjoj, mos e perceptoni si mund pëlqen, si për të harxhu tani. 400 dollar që ta shoqëroj fëmijën deri 18 vjeç, ky 400 dollarsh i duhet investu. Po. Siç tha vini që do i shtoj rrota dumdumit e këto gjona dhe pastaj përfiton. Jo, jo, mua më pëlqen. Faktikisht, kjo si nisë me qeverisë, më pëlqen. Ta them sinqerisht. 400, 800, 1200. Pa shef kur negocion? Më pëlqen. Apo s'negocion këtë? Ska lidhe me negocion. A, mirë, ja. Mua më pëlqen, realisht më pëlqen, se ka qenë 5.000 lek dikur. Ca i meshin, ca si meshin. Këto që po bënd ti i biqë, salata është një ditë po një ditë jo. Që ka dita salatës, më duket. Jo, është dita, është lajmë për salatë. A, është lajmë për salatë. Nesër, është lajmë që shëgjërojët në salatë. Më shofim një kronikë që është pa salatë. Qëfar kronikë? Është një pozitive për papunësin. Që kur thej që është për papunësin plagu, duket që është pa salatë. Më falj. Jo më lamut edhe me salatë. Është ullë papunësia. Është ullë? Është ullë. Jo, ullë në trotuar apo në to? Ato 300.000 veta, janë fut në punë, se akoma vazhdojnë e pytje nga mandati parë fare. Po, Allah. Janë fut? Janë fut. Janë fut për qarkullojnë ata. Edhe shkarkohen, edhe ikin, edhe vinë. Nga 300. Dhe më thënë njëti person, po ta eqesh 4 nga punë, ta fush 4 numërot 4 Po, Allah. 4 punësum. Po, sigurisht. E merë për shumë, nga këtu e qonë ndërë. Pra 100.000 veta, pushojnë 3 herë, futin një punë 3 herë, 300.000 veta, u zgjithë. Ndjekim një kronikë për papunësin. Njerëzit janë... E morë vështë. Njerëzit pikërish, sepse është ullur papunësia, po përpiqin që të largojnë nga shtetit, të shkojnë në Gjermani. Ky është argumenti kryesor. Shqipëria së shpejti do ketë papunësi zero. Ju a themun pse. Të gjithë njerëzit që janë pa punë, që janë shumica, do ikin. Këto që janë punë, do ikin i qikë më vonë, avash-avash, se janë punë. Dhe kështu që papunësia do jetë zero, shumë shpejt. Se zakonisht... Si do bëhemi ne? Ne do bëhemi si Luksemburgu, 8.000 banorë. Jo, si Luksemburgu, po pa Luks. Ti që Luksin, ose pa Luksemburgu. Do bëhemi Burg. Pa Luks. Pa Luksemburg. Pa Luksemburg. Po pra pa Luksemburg i do ketu. Burg, këtu ikin njerëzit të cilët bëjnë punë të rëndomta ose janë pa punë fare. Ka nik, o shok, ka nik, që janë këto, shull papunësia, si shull?
Dhe do tregoj me shifra. Po pra, dhe do ikin. Pastaj këto që janë në punë ose në punat mia, avash, do ikin gjithë pastaj, derisa në fund fare këtu ti e di çfarë do jetu. Këtu do bëhet do dalin në një emision tjetër, do jem prap një jetë total. Jo, nuk do jetë më shtet. Do jetë një ferm, do jetë një agroturizëm. Më pëlqeu një status i Genzinelit që kishte bën Instagram, kishte thënë dje kur mbaroi ky debati në Top Show, ky debati. Ky muhabeti. Ky Top Show, tamam ky muhabet. Kishte bën një status që kishte thënë miqtë mi, këta që pat sot në panelin e Top Show-t, këta do të jenë të rinjtë që do të na qeverisin nesër. Kaq kisha. Lart qoftë. Është frikshme, sepse këta janë. Këta. Thu? Unë jam i ati... Qoft, themun. Unë jam i ati mendimi që këto kur shkojnë nesër ke zyra, do t'i thotë e shisim ka thonë publik ti mu. Qa do punë ti tani? Të kujto se si a thonë? E disi është... A besi dhatë, që mërë gjithë ti tani? Si ato shërët që bëhen gjamë burë këshu, shok me shok, edhe në fund fare mas i zgjidhet, e i mostrash një qikë forte, s'ka gjotha se u duk me besushme. Ah, nëse, t'jap një lajm tjetër, do bashkon dhe infermierët. E kam dak, kështu, kam qe për shemë, themi një gjotë, tak, themi dhe do bashkon dhe këto. Po, doktorët? Avash. Infermierët? Shoqata e infermierëve në Shqipëri ka paralajmëruar se do zhvilloj protesta, bluzat e bardhë do protestojnë para Ministrisë Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale më 20 dhjetor. Shpërblim duan rritje page, duan kushte më të mira pune, duan shpërblim, duan sigurinë, punë, protokoll dhe punës. E, tash i kishin 4 studentat, i bën 8, futën dhe i tjetër 9, mos përçedojnë penalisht studentë, u bën 9 kërkesa. Do vinë... Tash i... Vinë minator, vinë... Qa të bëjë tani, ke kërkena i fërmija, qa të bëjë? Me studenta me, unë nuk jam robot, unë nuk jam e zoti këtu, unë jam thjesht një piktor që e dua shumë këtë vënd, për karigen, kam fjallë, edhe bëjë gjithë shka për këtë. Nuk jam i rëthuar, as nga njerës që din të gjitha. Urdo. Jepe. Ska ne gjo. I firmësht. Shketi, ta firmos e Mida. Ta firmos e Nida. Pak të në paj 100 milion. Ta firmos e Nida direkt më. Shketi. Paj 100 milion. Miris ti a firmos vetës. Ti vetëm që a firmos vetës. Ska ne boj. Po ta thashme. Vetë procedohem. Vetë procedohem. Ska ne gjo. Ti a firmos vetës. Po kjo është pra problemi. Ska gjë më të bukur të vetë procedohesh. Plak vetëm se të prishën sytë. Po. Si e Barceleta, mos u vetë përqedo, tha se që rosh, jam këtu, tha, se jam adje. Kështu që kështë dhe problemi, ose dhe morali që po del nga protesta, që nuk është thjesht, ose nuk do jetë thjesht një protest studentës që kanë 4-5 mika, që janë ca tarifa, që u qunë të njerëzit, jo, po këtu po shfaqen të gjithë paknajësit, në gjithë sektore, dhe avash, mua më pëlqeu që dhe Senati i Universitetit Tiranës, Senati Akademik i Universitetit Tiranës, plak, ka dalë në mbështetje studentëve dhe di çfarë thotë, që kishte përgënjeshtruar dhënat. Po, pika e katërt që kishte tashmë u shfuqizuar, domethënë. Senati thotë që nuk është propozuar nga universiteti, por nga Këshilli i Ministrave, ndërkohë që Rama thotë që kjo është një pikë që e ka propozuar universiteti. E kuptoni. Universiteti që kontrollohet dhe votim ka më tepër nga qeveria. E kuptoni pra i dashur popull që na dëgjon neve në këto momente që argumenti kryesor që dha dje. Unë mund të ndërhytha, po unë s'du t'i shkel autonomin universitetit. Mos, tash me vetë. Mos, tash ky që nuk shkel autonomin. Mos, tash ky që nuk do të ndërhy. Ka bezdi t'ja shkelit tjerve autonomin. Ka bezdi, nuk ndërhy në, për ky i letë vazhdoj institucionit bëjet në vetë. Nuk meret ky fare, as me këto. Nese, vino, KLP-ja ungrejt, ha? Ungrejt. Do ngrejt KLG-ja. Të dy për jetë do ngrien apo? Këtë javë do të tek do ngrien apo tek? Do ngrien gjitha bashkë. Po, gjitha bashkë do dim ku do ulemi apo do di ku do ik? Ku do ulemi pastaj? Ku do ik? Ti e di çanov? KLP-ja, KLG-ja, kë. Çfarë fillon me K? Plago? Pastaj është një spak. Pastaj ka dhe P dhe S mrena. Kupto. Një spak. Një BKH pastaj. Që do fillojnë do hetojnë. Shiko, ke BKH-ja ku nuk kam përshtypjen. Dhe do ke sta... Nuk kam përshtypjen, do ngrije dhe bëje BKH-ja? E, se do ke dhe status e tipit që a i dje këtë javë. Jo po javës tjetër. Jo po ultimatume nuk ka. Unë s'parnoj ultimatume në shpi. Kam përshtypjen, kam një përshtypjen, po edhe një tezë këshu, rastësore. I dhe një tezë dhe një halë. Kam përshtypjen që... Qeveria e di, do më thënë, në qëfar pika kam vajtë protestat e paknajsit, do më thënë.
Dhe kam përshtypjen që po mundohet të ikim me nder. Me çfarë? Me nder. Çfarë është kjo? Me ndërteje, me ndërteje. Ah, me ndërteje po mundohen të ikin. Të ikin. Okej. Nuk e di. Shkojmë pjesën, shkojmë pjesën tjetër, shkojmë pjesën tjetër. Ikim, ikim. Pjesa e katërt në kolaudim. Pjesa e katërt në kolaudim. Di që ka ndodhur Vin Beleri, një ngjarje shumë interesante në Amerikë. Dy murgesha. Dy murgesha të cilat kishin shumë vite që punonin në një shkollë. Kishin marrë fonde nga shkolla ku punonin. Jo, marrin fonde, sigurisht murgeshat marrin fonde. Jo, jo. Shkolla merrte fonde. Këto kishin marrë nga fondet e shkollës dhe kishin luajti çik bixhoz, çik kazino. Murgesha xhahile do të thosh. Për pak 10 vite. 10 vjet? 10 vjet murgeshat merrnin nga fondet e shkollës dhe në fund fare disi e di çfarë thanë shkretat, se unë i besoja. Dëgjonim një zë që na thoshte. Jo, jo, stan fare dëgjonim një zë. Futun kazino, vejke pesa, vejke pesa. Këto thanë që ne legët i merrnim, ti dy fishonim. Po sigurisht. Ti tre fishonim. Që t'ja epshim prapë... Ti katër fishonim, manastirit. Tha. Po. Ti katër fishonim, tha. Po njona nga murgeshat, tha. Po qa të bëjmë ne, tha. I thash budalaqes. Nuk ka katër herë të zezë. Nuk bi katër herë të zezë. Zbje, dhe shkon loske e makinë që ka dhonë para një orë kishtë dhe. Dhe kjo murgesha rrute një makinë që kishe lujt njonit dhe shkote direkt mrapa. Kishte lujt i prift. Një murgesh u kap dje. Muzikë. U kap dje, do thushti si u kap. Si u kap. U kap tu pa interin. Vetëm interin priste. Rand, fillu njëzit të dyshu, për këtë shne interin. Këtë shne shef interin. Dhe më murgesh e shef interin është... është nuk duhet nodhi. Shef që shef interin gjetën s'ke dinën të... Më falj, për këto procedojnë këto për këto? Procedojnë, ka drejt policia të procedojnë? Ka policia nuk e dia ka drejt. Se vetëm Zoti, only God can judge me. Se quhet vjedhje fondesh. Nuk janë me shprehen only God can judge me. Quhet vjedhje fondesh, po për shembull mos ndoshta do marrin të rregullin që kemi dhe ne që nuk do luan më lotë dhe kështu. E plak, e ke vënë re që grat plak. Që po të pyes. Këto të lotove do shon protestë? Ja. Janë mrena. Janë pse si kujtoti se u ngrit protesta? Po çfarë? Kanë shkej në kalo këto. Ledhësh? Ka rranë qaftë? Ledhësh, ja, va. E, Plako, e diti, e ke gjuat e shprejen për shumë që kanë... Sa të bugradeshin pankartat për lotë? Shprejet që kanë, shprejet që kanë për gratë për shumë, që i thonë burit për shumë, grua e thotë burit, zemër të lutem, shpirt, më prit vetëm një sekundë sa kam gjusore punë? Po. E këtë gjukët? Po, sigurisht. Ose shprej tipin që aure të vijgjët presë vetëm 3 orë. A, bravo. Ose ajo tjetër dhe që masin dajen gratë, rinjë gjithmonë dhe bëjnë mua beta të ivonohen më tepër. Plako, gratë e kanë këshu, sepse si pas, e kanë, du t'jetë diçka genetike, sepse si pas një studimi, që kanë bo në Zvicër, plak, gratë edhe kur i vje vdekja, plak qoftë, më thëmë. Po, vje vdekja, i vje gjithë. Vje ataku kardiak, për shemo, gratë nuk janë si burët i marrin direkt telefon ose lajmëron dikë. Kupton? Me njerë, se përmbje, ose ambulancë, kupton? Gratë presin deri në 30 deri në 40 minuta para se të marrin ambulancë. Me shpresën se do i kaloj. Pse bën sherr me vdekjen? E kanë kështu bën debat? Për çfarë vjen ti? Po për çfarë vjen? Për çfarë erdhe ti? Jo, jo, pse në këtë orë vjet? Miqi vjen po s'ke hiq kputucët. E peqi lava. Nuk ka marr plurat tash. Unë s'kam bler asnjë gjoje me çatë të tjera asun ti që po vjeti këtu. E filloi dialog. E filloi, jo më jo. Unë kam përshtypje di pse kanë këtë. Se kanë vetbesim të prumë të vetja. Jo, Plako, është ku të vjenë ajo gjoja, ju bëjthiri gjitha grave, mos prisni. Se të prisni? Kanë vetbesim të vetja, më. Se të prisni, më. Qa? Aman një lutëm. E, nese, ikim që nga lajmet, Plako, unë e thash dhe më përpare në pjesën tjetër që, në pjesët tjere që do kam sa shprej shumë buka përsa i përket ndarjes, ose përqarjes, ose... Mos qenit një panjë. Nuk kena me u pa mu ba. Jo, jo. Ajo është ndarje drastike pas ta. Ajo është... Ti kësh pa letra në Angli? A, ti kësh posh kamionit. Posh kamionit, pa, s'ke letra, nuk kena me u pa mu bashk. Si dirë. E, edhe... Flitet për ndarjen brënda lojt, përqarja brënda një grupi, përqarja brënda një familje. Kjo është më rënda. Mërna një shpije. Mërna një shpije. Gjuhet në gur shpijs. Është një shpreje për shumë shumë e bugur e Abraham Lincolnit. Më pëlqen shumë këtë burë shtetë. E vranë në teatër. Era parë që vajtë në teatër e vranë.
Pra ndaj s'ka ardha si e në teatr kë. Na si shfajzi se kam pas. Ka frikë mbase. Mos ndoshta vjen masi mos tjetë më kryeminist. Mbase, mbase. Ky ka thënë, Abraham Lincoln, një nga babalarët e kombit Amerikan, ka thënë, një shtëpi e ndarë brënda vetë vetës, nuk mund të qëndroj dot në këmbë. Se di me kë e ka pas, se ka gati 200 vjetë, do më thënë që nuk është më, po. Ku vin kam? Janë ca shpreha aqë, aqë dëvërteta dhe aqë aktuale, sa që... Mire ka buta që njoni merë plakat, një nxerë jashtë. Tjetri merë gur nga jashtë i gjushtis. Ama nëse kam fiksim ato plintuset, kur e a me kachavida. Që mos fuja. Tjetri e ishë dyra lumini. Denis Prager, e di që ka thonë? Që ka thonë? Në vënd që të ndante botën midis të mirës dhe së keqes, e majtë të ndau botën në aspektin e ekonomisë. Klasat ekonomike, jo vlerat morale, shpjeguan sjellje njerëzore. Prandaj, për ta përmendur me një shembull të përbashkët të gjithë këtë, varfëria dhe jo sistemi moral i vlerave morale apo mungesa e tij shkaktoi krime. Varfëria plak të detyron. E mamë e shpreh. Dizi është një shprehje maskarallëk fukarallëk. Fukarallëk maskarallëk. Në monologun që bëri para 2-3 ditësh, tha, Shqipëria tha nuk ka qenë erë për bukë, tha. As në kotë saliut, e mamen, që tha. Nuk ka qenë për bukë, as në kotë saliut, as tani nuk është për bukë. Pse me këtë mërështi, me këtë matështi, jemi as jemi për bukë. William Woodsworth ka thënë, jeta është ndarë në tre terma. Ajo që ishte, që është, dhe ajo që do tjetë. Pra le të mësojmë nga e kaluara për të përfituar nga e tashmja, dhe nga të tashmes dhe nga e tashmja për të jetuar më mirë në të ardhmen. E kupton? Do të thënë gjithmonë duhet me e kthy kokën mbrapa plava. Ma e pa e shidhje. Ore, një mu më ka thon për shembull një djalë që bënte hiking, më ka thon, nëse ti ecën ose në një qytet që nuk e njeh, që më shkon për herë të parë, gjëja më e mirë që ta mbash mend rrugën është që her pas here kur ecën, kthej kokën mbrapa dhe fotografo figurën mbrapa, sepse kur të kthehesh, ti këtë do mbash mend. Ti nuk do të shohësh nga ky kënd. Po. Kështu që është mirë, domethënë që të kthehesh edhe ta fiksosh se mund të shkosh prapë. Shkon prapë atje. Me gjëra llafi te kjo, me gjëra llafi u zgjua. Ishte zgjuar dragoj. Çfarë tha? Dragoj me syze. E diti? Dragoj. Ne pra, çfarë tha? Thjesht kishte ram plagjatur. Si që thoshin dikur për dragoj, ik, dragoj, ik, dragoj, ik, aha, dikur. Kështë thonë të ashtë rama, ik, rama, ik, rama. Ma me në dragojnë që tha për këte, sola me thonjt me balt nga pis, nga Parisit. Nga pregjetur dhe aji? E tha, dhe shi, rama, ik, rama, ik. Êshtë thonë jere, dragoj, ik, dragoj, ik. E, e didi ke Pearl Harbor. Ma me në filmin Pearl Harbor, kur i than ati generalit japonezi, than, ma si bombardun japonezit Pearl Harbor, i than, generalit japonezi, than, mos, dhe qëfar bëm, ne sa po zgjuam për bindëshin. Me qëra lafi. E, të bashkuar që ndrojmë, të ndarë bjen, ka thënë Ezopi. Kjo është faktikisht edhe një nga logot... Pa, pa, është United we stand, divided we fall. është edhe një nga logot e motot e shteteve të bashkuarat Amerikës. Kjo është një shprej që duhet ta kenë në mend gjithmonë studentët plak. Të bashkuar mund që ndroni, sepse po unë da do bini. Bota, thot Avicina, ndahet në njerëz që kanë mendje dhe janë pa fe, dhe njerëz që kanë fe dhe nuk kanë mendje. Kjo më pëlqen shumë. Në Shqip është njeri, ka njeri pa din dhe pa iman. A, mirë thash. Woody Allen, kjo është një kryevepër, ka thënë, duket se bota është ndarë me njerëz të mirë dhe njerëz të këqinj. Të mirë ata që flenë mirë, më gjatë, ndërsa të këqint, duket se gëzojnë më tepër orët e vona. Zilë një tashi? Ja, do i them dhe dytë funi se janë një perlë. Abraham Lincoln, prap, unë nuk pres që ky bashkim të shpërbëhet, nuk pres që shtëpia të bjerë, por unë pres që ajo të pushoj se qëni e ndarë. Ajo duhet të bëhet e gjitha në një, ose duhet të bëhet gjithshka për të tjerat. Shtëpia. Ja pra me e këto përdore atje fjalimet. Janin Di Giovanni ka thënë, kjo është e fundit, dhe kjo është fix për situatën tani. Rivaliteti vllazëris ishte, dhe ende është në këtë ditë, ish frenuar në familjen time. Ne të gjithë, po të gjithë, garojmë
për atë pak vëmendje të ndarë të prindërve tanë. Se kush po garon në këtë shtëpi për vëmendje. Jo, tashi Njoni ka ngel. Njoni, pse një vlla iku. Iku një vlla. Iku i vlla, iku jashtë. Ore, me komshiu si do e bëjmë? Iku jashtë. Komshiu le të vazhdoj punën. E, ne do ikim. Unë ju them, natën e mirë. Natën e mirë. E tush, natën e mirë. Kalofshi bukur. Ciao.